Shoku Fiori. Vola Fiori, të më thuash, po qa fati këta politikanë të kamë, Rozi, edhe një ditë që kishin ditën e tyre që loj pushim. E me. Nuk u morë do të njëri me ta, si ishte ditë pushimi. Edhe unë, moj Fiori, Shoku Fiori, me fatë, moj pushim, edhe unë, do vija këtu të të thoja, sa të dua, e sa vuaj për ty, e sa mendoj për ty gjithë natën, s'pa ta fatë, me Shoku Fiori, s'pa ta fatë. Mu se festoj dhe me ta të dy ata? Se nuk më do vërteti mua. Të dua, me të dua, sigurisht me ta të një. E, po të dy prilli, pra ndaj tem. E dhe sot të festoj unë, Shoku Fiori. E dhe sot të dua, e dhe nesë të dua, dhe gjithë të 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 dua. Ti dhe politikanët, Rozi, e keni fest 365 ditë të vitit. Oh, sa mirë jemi. Por unë, me po mendoja, thash, pse nuk shkojmë njëra ndi nga Elbasani? Në Elbasan? Po, edhe në Elbasan ka jetë edhe ditë e renave dhe ditë e verës? Po, jo, më jo. Shkuam dhe pyetëm qytetarët e Elbasanit për kryetarin e tyre të bashkisë. Çfarë bën kryetari i bashkisë për të ngrënë për ditën e renave? Ballokube apo në byrek? Bëri një xhiro Ariana Rozi dhe të shohim pak çfarë mendim kanë qytetarët e Elbasanit. Unë personalisht jam shumë i kënaqur nga ana që Lalës i thoni fjalë. Dhe e duaj shumë dhe respektoj shumë. Cila është vepra më e madhe ndërtuar në kohën e tij? Gjithë Elbasani është ndërtuar. Çka ka hyrë Lala në pozitë? Ka ndryshu shdo gjatë, dhe thëmë, akoma do tjetë lala prapë. Do jetë lala prapë? Po, atë thëmë, du dhe unë. Do e votosh për sëri? Po, po tjetë, me shpirtë. Pra, 12 që t'ja bëjmë 16? Jo, 24! Jo, 12, po 24, ja bëjmë lalës. Po, ju punoni? Pa punimi, para. Knaqër imi. Qëfar ka bërë a ishë, ju ka knaqër ka ishë? Shumë, ka bërë shumë. Po, i me gjithë, ku pa i kujtojum, po, ka ba. Pas 12 vjetë është në krye. Si ju duket kryetari i bashkisë? Për mua s'ka pasi gjë. Pse? Po çif pse? Pse s'ka bërë gjë? Po s'ka gjë i punë, dukush. Po të shohim në punën, nuk shohim tjerat, çfarë shoh tjetër? Si ka mundësi që zgjidhni akoma? Se di, atë di vetëm Edi Rama. Hyrr, hyrr. Përveç rrugën nuk ka pa gjë tjetër. Ne jemi fare të kënaq. Ne zgjidhni pas tjetër. Çish? Un kam vite që zvotoj sa për dieni. Jeni të kënaqur? S'kam lidhje fare. Un hall tim e hall tet. Asgjë më çka ka gjë. Vetë për talon me ne, si popull. Jeni e knaqur nga qeverisja e kryetarit bashkisë? Jo. Se nuk jam e knaqur, domethënë as për qytetin, as për rregull, por as si lloj gjëje, nuk ka një pse që ta veçoj nga pse të tjera. Po të knaqur jemi, qytetin e ka rregullu. Shohim goxha ndryshime në qytetin ton. Lulishtet, këndelojrash. Të knaqur jemi. Shumë. Çka ka bërë diçka një vepër që mbahet më? Ka bërë, ti gjithë ai ka bërë. Ka bë punë më fantastike, ka shtru rrugë të qytetit gjithë. Shumë mirë, aje në krye, unë jam fund fare. Për që do kërdoj bashkës përde se e të pak ti, atë bari, aty le të rëj. Asë tjerë. Nuk pëtoj. Për këtë pëtoj? Pra i dudët? Të janë gjithë a i dudët? Ti gjë, punë ka bë, e thonë ka vjetë dhe punë ka bë. Ka bë punë, e punë a duket. Ka bë gjazimi punë. Po pëlqen Elbasanin të Rozi, janë të sinqert. Shumë të sinqert. Ure, zoti Qasim, përshëndetje, hasta la vista. Ju pafshim dhe në 2019. Do të shosh edhe më vonë se 2019, kjo është sigur të Rozi. Jo, si kryetar bashkije, them, si kryetar bashkije. Po rri tani, mos u merë me punët e përbrëndshme të Parti Socialiste dhe ti. Ashtu? Po rri, të kalim tani të halet tona, të lutem. Do shohim pak Domenikën, se ka bërë një analizë. Dhe ti e di se si është për analiza Domenika, Rozi. Ame, si të dojnë analizat e gjakut, me. Jo, jo. Një analizë rreth taksave, detyrimeve dhe shërbimeve. Ushe, disa i ka delë sheqeri taksave. Taksa paguajm plot, moj, po a marim shërbime. Po. Ky është problemi. Ja të shohim pak. Çfarë ndonë nëse nuk paguan taksat e makinës? Hello, darkness, my old friend. I've come to talk with you again. Çfarë ndodh nëse nuk paguan ujin? Dhe do i çoni gjobatin, Çfarë ndodh kur nuk paguan dritat? Gjob, burgim, gjob. Çfarë ndodh sapo makina juaj prek trotuarin? Policia bashkiake filloi aplikimin e gjobave në xham.
Pra në përgjithësi jeta jonë është mbushur veç nga puna dhe gjobat, ndonjëherë edhe nga burgu. Burgim, gjoba. Do të vi gjoba. Burgim, sistem gjobash. A e dini që teorikisht duhet të kishim shërbime dhe pastaj gjoba. Mos vallë ky stili që flitet veç për gjoba dhe harrohen shërbimet. Sepse shërbim për kolaudimin e makinës nuk ka. Shërbim për furnizimin me ujë nuk ka. When my eyes were stared by the flash of a neon. Energjia jo rallëherë ikën dhe vjen sipas dëshirës. Nafta që i hedhi makinës është më e shtrejta dhe më e keqja në rajon. 10,000 people maybe more. People talking without speaking. People hearing. Tirana si kryeqytet është më i ndoturi në të gjithë Evropën. Tirana është një qytet që ka nivel PM10 më të lartë se norma e lejuar, 10% mund të lejohet kjo norma mbi normën e lejuar. Tirana e ka minimalisht dy fish. Dhe ka një trafik të tmerrshëm. Hear my words that I might teach you. Pa shtruar rrugët më kërkon gjobat, pa rregulluar spitalet kërkon siguracionin, pa sistemuar shkollat kërkon taksën. Më falni zotërin, ndonjë shërbim ka për mua, qytetarin që vetëm paguan. Dhe pas kësaj renditje më lind pyetja, nëse nuk më shërbeni, a kam të drejtë ju gjobis? Interesante, shumë fjori. Nuk e kishte keq Domenika, ha? Më surprizon, Domenika, më surprizon. Se kishte keq, se ne shqiptarët paguajmë taksa, por shërbim, hiq, Rozi. Ne, më përpara, na e vendosin taksën, tregojemi të gatshëm, po mazalla se pyesim ne, më falni, çfarë shërbimi marrim ne për këtë taksën, se për shumë, na, është si puna asaj që paguajmë për urën, ndërkohë që lumen e kalojmë në këmbë, Rozi. Mua se më kujtove të gjëra që nuk i kemi neve. Se duke ndetur me ty, më jam bërë dhe unë qik e grindur, më e grindur. Më shoku fiori, shiko pak majtas. O, njerë, ja, për shumë majtas. Ama, si të duke kjo tenda këtu ty? Po për çfarë e kanë vënë atë tendë, se s'paska dritare te ajo tenda? E po tani ndoshta pi kafe ngjyshja me. Edhe kur pi kafe ngjyshja, çik përhije i del tenda aty. E lezeshme shumë, ja, pun shqiptaresh më duket, Rozi. Por me siguri që ajo tenda i bën hije murit. Dhe muri kur pi kafe me ngjyshën, kështu është tenda. Se të dalim prapë te taksat, kështu është dhe puna e taksave tona. Paguajmë taksa për shërbime, hiç Rozi në këtë vend. Nix gefynge. Por ta marrim me qetësi, me dashuri. Si shtu ati, shoku fjore. Të mbajmë veten me gajret, kur i thonë se në këtë vend na ka hedhur Zoti, nuk na hodhi gjetkë që të pretendojmë më shumë. Edhe na hodhi me fytyrë, se na kishte hedhur çik në këmbë të pretendonim më shumë. Aha, pra ha. Do të shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak në bum. Hasta la vista, shoku fjori! No te voy a negar. Estamos claros y ya. No te lo voy a negar. No te lo puedo negar. Estamos claros y ya. Bravo. Shpërndauni, shpërndauni se po ju numërojnë, ju them. Rozi, do të shkojmë në Selenicë. Do shkojmë në Selenicë sepse zoti Todi Nasaj ka telefonuar në redaksinë e emisionit Bum për një shqetësim të tij. Bashkëshortja e tij është e sëmurë prej kohësh, mirë po nuk merr dot ilaçet me rimbursim. Se? Pse? Do na e shpjegoj tani Domenika Bajraktari që ka udhëtuar drejt Selenicës dhe ka takuar Todi Nasaj. Kemi udhëtuar drejt Selenicës, ndodhem në familjen e Todi Nasaj, i cili është drejtuar në emisionin Bum, për sa i përket një shqetësimi me medikamentet e bashkëshortes së tij. Tërë, unë i drejtova emisionin Bum,
për arsyen e vetme, sepse gruaja nuk më merr më ilaçet. Merrim mysim, basi un kam marr nga qisëtuja. Kam marr në Tiranë komplet me 7 bulat e mjekëve, që kjo gruaja ime ka një sëmundje seroz, është në vazhdimsi që nuk ndryshon vetëm mjekohet. Dhe kam bërdet 5-6 muaj që jo nuk marr ilaçet, dot por nuk i marr dot merrim mysim nga doktori familjes, Juani Mitraj. Tani, desa e di unë që qeroza nuk ndryshon, mjeku është kompetente, di shumë mirë që nuk ndryshon. Por nuk kam shkuar vetëm te doktori familjes, kam shkuar edhe drejtori Valentin Trushi. Dhe i kam thënë, zoti drejtor, merr masa se gruaja ime është pa ilaçe, mund të më vdesi. Dhe do keni pasoja të rënda mbas kësaj që mund ndodhi. Dhe më kanë thënë që unë s'kam çfarë bëj. Ai është kompetent për atë punë. Ti mund të shkosh te ISKSH-ja. Kam shkuar 2-3 herë, nuk kam jetë drejtori, kam mjeku. Kaq mundësi ekonomike kam. Edhe marrim borxh në një krah, ndajm në një krah, që blejmë ilaçet e gruas për të mjekuar. Dhe ta neve, të ardhët ekonomike kemi zero. E dëgjoj, dëgjoj, redaksia Bumit, po. Jemi në emision, më çfarë bën? Po merr njërin telefon të për një rast. Hë, një herë, dëgjoj. Nuk ka asnjë hall thot. Do ta denoncoj. Po çka ka marr atëherë? Do ta denoncoj që s'ka hall. Po pse ka marrën telefon apo më që ka bërë mbushje? Të çosh grupin e xhirimit se nuk ka asnjë hall. Ua, doli një shqiptar që nuk pas ka hall. Ua, kjo meriton një dorë grupin e xhirimit, na prisni aty, na prisni aty. Lutem. Rozi, ti lë me një anë persona që nuk kanë asnjë hall dhe ti kemi probleme të zotit Todi, ë, të lutem. E dëgjove? Po e dëgjova. Moj, shoku Fiori kam një pyetje. Ha, ha. Ndoshta nuk ka vula, moj, se duhen nga spitali. Po, se zakonisht mjeku i familjes në Selenis ta kërkon me 20 vula. Ke të drejtë, Rozi, ke të drejtë, por sikur do kalosh kuvirin. Bashkëshortja e zotit Todi vuan nga ceroza. Është një sëmundje që kërkon kurim të pandërprer. Por të dëgjojmë pak se çfarë na thot bashkëshortja e zotit Todi Nasaj. Premier, si që shini, është zonja Elisabeta Nasaj, e diagnostikuar me ceroz dhe fatkeqësisht që vuan mungesën e marrjes ilaçeve me rimbursim për shkak të mos konfirmimit nga mjeku i familjes. Zonja Elisabeta, sa e vështirë është për ju që të qëndroni pa ilaçe me këtë diagnozë që ju keni? Nuk rri dot. Pa ilaçe nuk rezistoj dot. Prandaj i kam të domosdoshme ilaçet që të rezistoj. Çfarë ndodh nëse ju nuk merrni qoftë njërin nga këto medikamente? Shumë probleme. Për shembull, kur s'ke fuqi të rish në këmbë, të sigur mos të pi vetëm një lloj ilaçe, kam pasoja. Kam shkëputje, s'kam oreks. Çdo gjë i sill pasoja të trupit. Më dhamin këmbët, sik i dot. Jam pasoja, si kur dhe një ilaç të më mungoj. Sa ka u bë që ju jeni diagnostikuar me ceroz? 2 vjetë e gjusëm. Kërkesa ime është vetëm ilaçe të kem, që të qëndroj në këm si njëri. Moj, ti e ke kuptuar sepse janë ndërprer ilaçet zonjës? Unë nga ta di unë, me, nga ta di unë, ku flet mjeku, mjeku është kyç, kyç po të them. Po ja të edhe familjarët nuk thonë gjë, kyç me kyç. Po ku din gjë familjarët, moj? Po si t'ja bëjnë tani? Po, pra, ja të shkojmë në qendrën shëndetësore. Se ndoshta din atje, ne na shpjegojnë pse janë ndërprer ilaçet zonjës. Po bëret copë, më gjen të vogël nga smë çon. Po, më hor, ja të shkojmë në qendrën shëndetësore. Pse janë ndërprer zonjës ilaçet, sepse vuan nga ceroza. Mua më shtojnë që nuk është nevojshme të rikthej edhe njëherë pacientin në Tiranë, në qësu të... Rekontrolë të marë, mund të bësh. Për të marë epikrizën. Rekontrolë mund të bëj... Për shumë, është tjetë për shumë me diabet. Pa. E ka vënë në ministria, njëherë në 6 muaj, do t'i të ri... Pra që t'i ri bëj ato analizat. Për të parë, ky do të vazhdoj përsëri me atë trajtim, apo do t'i shtohet. Vetëm do të lidhe me cerozën. Ky është prizmi, nuk është prizmi që t'ja ndërpresh atë, se do t'a japi për rikontrol, ka të drejtë. Po jo të mos e japi banat. Ky vetë ka një të drejtë, një qofë se s'kishte pare për të vajtur për këtë ratë, e do vej më këshumojnë tjetër,
është domethënë e drejta e tij. Po nga lidhur nuk duhet të ndërpritë normalisht në medikamentet e rimbursimit. Jo, jo, absolutisht. Është lidhur gjëri kontrolli, patjetër është absolutisht ka të drejtë ta presi, se është e ka gronsumuar. Po ha, pra ha, ha, nuk duhen ndërprer ilaçet. Pra, duhen bërë kontrollet, bëhen kontrollet, po edhe gjatë kësaj kohe nuk ndërpriten asnjë moment ilaçet, Rozi. Po, më e dëgjove. Mund ta ketë thënë gabim, po të them. Si më e ka? Prit, se nuk mbaron me kaq, Rozi. Paska prap. Në këtë vend, e kam thënë, në këtë vend vdes për derman. Të shojmë pak debatin, debatin e madh, Rozi, dhe për çfarë bëhet debati? Për ilaçet e një zonje që vuan nga ceroza. Mirë ne ku na ka hedhur Zoti. Shiç bëhet, shiç bëhet. Deri në një vit mjekim me konsult specialist. Tani ky thot 2 vjet, ky thot 1 vit. Ja ku ka ty të shkoj. Sa i ka thënë? Një vit apo si thot për ka bërë kontroll. Eksaktisht, gjema mua. Shtat. Mosabil. Jo, shtat. Tet. Tu? E, nuk tu, nuk të jarë shishti. Pasaj ka pëllëm? Dala bashkë, po tre mojë pëse se këtë nuk. Sa thot e një vjetë, thot kjo, pak. Po shkarë kjo, fare. Qartë e ore? Si të kjo. Qartë e ore? Doktor, kjo. Doktor, kama kjo të jetë, përre. Fare, që do vi kjo, vjene shokjarë. O, doktor, ose i vistë, do fare, fare, fare. Ase shokjarë, ose shokjarë. Ose i vistë të e gruan në shpi, të smurin, do më thënë. Ose, do vi këtu, të smurin. Të marrë të gjithë. Si? Ka marrë të gjithë ato jo. Shoti. O doktor. Jo, ore kur ku e ka kërkuar të vej den 12 muaj, pse s'e ka dhënë 12 muaj? Ore 9 muaj çau po 12 muaj të shkarrë ajo. Shoti, ku do ka marrë? Shumë me kohë. Po më nguar ora. Ja. Mirë. Ata specialistët, ai se ka shës dil më shumë nga unë dhe Uani. Todi, sipas Uanit dhe kartelës, duhet të marrë edhe 3 muaj të tjera, plotën barellafin unë. Duhet ta marrë 3 muaj të tjera se 9 muaj pas. Ta marrë ose ka problem. Ne ndërkohë bërna këtyre 3 muajve një ditë kur ti e ngesh më ai, na drysht jem dhe ngeshëm mund të vemi të dy bashk ose me uan, ose me mua flutën flutën. Ne ishte kush të flasim me specialistin. Jo, Duart Trofiti, të madhe për drejtorin e qendrës shëndetësore të Serenicës. Shumë mirë, po pse po Duart Trokas nuk po kuptoj gjë. Sepse pas kësaj zoti Todi Nasaj telefonoi Domenikën dhe më në fund zonja Elizabeta i ka marr ilaçet. Oh, si thua doktor Rasta, shoku Fiori, si thua? Ju bëfshin shëndet. Ju bëfshin shëndet, inshallah. Qoftë me kaq, mos paçi më kurr probleme të tilla, sepse këtu ta nxin jetën. E thash dhe pak më përpara, këtu mirë që të hedhë zoti smundjen, por vuan pa fund edhe për derman. Nuk di që të them, Rozi, mirë ne ku jemi me këto burokracira që nuk mbarojnë kur, me këto ecejaket që qytetarëve nuk do u shterojnë kur, do vazhdojnë të bëjnë ecejake pa fund, sepse thonë që mbajnë trupin në formë, Rozi. Të them diçka, shoku Fiori, faktën, që nuk e ka thënë asnjëri tjetër? Ha, njëherë, ma thuaj. Ky vend nuk bëhet kur, shoku Fiori. E, sikur se di, po ndoshta bëhet... Kur do bëhet me? Kur do bëhet me? Apo kur? Apo kur të akur? Si të themu? Më mirë ikim... Ikim shoku Fiori? Ikim të pakëtën u zgjidh një problem. Zoti Todi Nasaj duhet t'i drejtoj emisionit bum që të zgjidhte problemin e ti. Jurojmë jetë gjatë bashkëshortes dhe shëndet. Që oftë me aqë. Natën e mirë. Natën e mirë. Shoku Fiori, mua si duhet më këtë hedhur zoti që na ka përplasur si qëtë ti? Ja... Bye-bye.